Iliri Konomi është shpalur fituesi si çmimit Lumos Këndo për vitin 2023. Libri i tij, Fanoli, Apostulli, është vlerësuar si vepra më e mirë në lëmin e publicistikës dhe eseistikës. Juria e kryesuar nga Erlinda Dudaj dhe me antar Uran Butka, Belina Budini, Bledar Kurti dhe Ardit Gjenali, e vlerësuan veprën publicistike të Iliri Konomit me motivacionin për trajtesën me objektivitet dhe profesionalizëm të jetës dhe veprës së personalitetit të shuar të kombit, Fanoli, duke dhënë gjithashtu një mesazh të rëndësishëm se si studimi i historisë dhe kulturës së të shkuarës na ndihmon për të kuptuar të tashmen dhe të ardhmen. Jam shumë i gëzuar që marr sidomos çmimin Lumos Këndo. Fanoli në vitin 21, në verën e vitit 21, ishte në Gjenevë, ishte përfaqësuesi i Shqipërisë, qeverisë shqiptare në Gjenevë, dhe mitat frashëri shkon në Gjenevë nga fundi i gushtit të 1921-shit. Po desha të bëj këtë lidhje mes këtyre dy personaliteteve të mëdha, se cili prej tyre ka meritën e tij, kuptohet, në histori, po janë dy personalitete që ja vlen të studiohet, ja vlen të shkruhet për ta. Ekonomi fitoi në një gard të fortë me emra të njohur të publicistikës si Thomas Frashëri, Blendi Fevziu, Natasha Lako dhe Ardit Bido. Të pranishëm ishin dhe botues dhe emra të njohur të krimtarisë letrare në vend. Tre vite më parë, Qendra Kombëtare e Librit dhe Leximit i dha jetë çmimit Lumos Këndo për vlerësimin më të mirë në fushën e publicistikës dhe eseistikës shqiptare. Ai i kundërdhiet errësirës së asaj kohe duke parapur dritën e ditorisë dhe të kulturës. Popullariteti i mitat thraçit rritet gjithje më shumë, ajo është shëndruar në një institucion kombëtar kulture. Nuk është rikthyer plotësisht prestigji për shkak të një mohimi të gjatë që i është bërë këtij emri, këtij personaliteti.